Mbrëmjen e djeshme një ngjarje u regjistru në shkues të Tiranës ku pas një shirri mes të rinjve u mbjetën 18-vjeçari Aurelio Dervishi. Adoleshenti u qellua me thikë në gjoks nga bashkëmoshatarët e tij të cilët pas krimit u larguan me njërë nga vendi i ngjarjes. Policia ka bërë të mundur kapjen e 4 autorëve në zonën e Farkës në Tiranë. Ata janë shoqëruar në ambientet e policisë ndërsa po vijohet me hetimet për të përcaktuar rolin e gjithë secilit në këtë ngjarje të rëndë që i mori jetën 18-vjeçarit. Mesohet se shkak për sherrin mes të rinjve dyshohet se është bërë një vajzë.